në kryesinë e Partisë Demokratike në atë kohë, si një nga nënkryetarët e Partisë Demokratike, ju morët pjesë seancën e parë të një parlamenti pluralist, kur Partia Demokratike e po quaj e braktisja dhe bojkotoi seancën e parë mbas vrasjeve të 2 prillit. Ishte vështirë të futeshe në atë parlament në atë kohë? Fillo duhet të them një blendi që mos harrojmë, është dhe momenti i Shkollës Bashkuar. Po, edhe ajo është pjesë shumë interesante. Por le ta lëmë atë, ai ka qenë po kaq i rëndësishëm sa Uraj Lanës. Ai ishte një grusht i mirëfill shteti. Ai ishte një grusht i mirëfill shteti dhe të futeshe në mes atij, natyrisht i doktori më çoi prapë, domun kishte një doktori në atë kohë kishte një lloj nderimi për mua, respekti, tha neri tan do shkosh ti thuash që ky është një puç edhe do dënoheni. Do të rënë me gjyqë ushtarak. Kjo ishte një marrëzi që kanë bërë, natyrisht. Se ata... Si e gjetë situatën në Shkollën e Bashkuar? Ata ishin çuar të gjithë, kishin hyrë në Taraca, kishin instaluar në Mitrolosa, kishte ardhur edhe brigada e parë, që ishte në kombinat, kishte ardhur shkolla e Zallherit, që ishin mbit e kryetarëve të kooperative, këshillave të fshatrave, ishin të gjithë dogmatizuar, dhe kishin vënë altoparlantin pas godinës atje, ishin mbledh keshesh, këndonin në Verhoxh aty e aty e kështu me radhë. Aty brenda gjeta një komision ismtar. Ti shkove direkt? Unë shkove dhe u futa amun në mbledhjen e tyre. Bash kam qenë... Po si u lanë tynit? Po se naftuan për të qenë, për të marrë pjesë, një përfaqësues nga PD-ja. Donit nga bënin presionin që ne të pranonim që atë statuën që kishin ta çonin në qendër. Ta kthenin në qendër pra, domun ça gjëra donin që të merrnin kontrollin e televizionit, dhe, po. Të jepte dorëheqjen Kisha Mustaqi që ishte ministri, të merrnin pra, të merrnin stacionin e trenit. Por ishin kushtet e një kushtet që kishin vënë ishte tamam kushteti. Dhe i thash ju, dhe mbriten mbledhje, çfarë ju thënë mbledhje? Po, dhe i thash, kjo që po bëni, kushtet që keni, ka një emër dhe ky është kushteti. Ky është puç. Sa të mani mend, puçin e Enver Hoxhës. Dhe do shkonin gjithë gjykatë ushtarake. U trembën? Po si su trembën? U trembën, pa tjetër. Gjithë ishin dërmatosur. Po ishin dërmatosur gjithë. Dhe, kur kam dalë, kam shpëtuar për fjetë perit nga këta që jam për milionerë, sot, ishin 10-88, një 10-15 milionerë të sotëm. Po? Dhe kur më kanë parë... Të reparti speciali policisë që mere me, po? Po si ishin për ishte 88, ata më. Dhe jam fut tek makina e blinduar e policisë. Ata më morën dhe ata më quan prapë. Dhe kanë goditur me qytat e automatikve, kanë goditur makina e blinduar. Autoblindën e policisë? Po, ishte makina e blinduar, ishte një furgoni i blinduar në atë kohë të policisë. Dhe u fashit ajo që quaj... Po sepse të nesmen pa një gjë që i rrethoi populli, dhe pastaj shkoi nuk kur më tha doktori do shkosh ti. Po. Dha prap tha Azemi dëgjoj tha. Ky është burri më i mirë që kemi ne këtu tha. Nuk mund ta çojmë gjithë rreziqet. Po. Kisha një kështu një marrëdhënie shumë intime me Azemi. Them shpirtërore të vërtet si babë e birë me Azemi. Dhe tha nuk do shkoj ky tha. Do shkoj unë. Edhe shkoi Azemi me Lekameksin, nuk e di sa me kështu. Azemi trembi dhe më shumë, fakt. Po. Edhe shkuan bënë mbledhje me popullin që edhe bënë marrëveshje pastaj që populli të lejonte të dilnin sepse e rrethuan dhe si lan më. Po patjetër filluan të qajnë ata brenda, se kur e pan që i pren ujin, i pren dritat. Edhe hodhën erë furnizimin me bukë. I hodhën erë një cep, nuk e di ku e gjetën atë dinamit të cepin e kthesës atje. Edhe kështu që u tremën. Ndërkohë, ndodh, po quaj shkuarja në parlament në mars 1991. Ajo ka qenë një natyrisht që Partia Demokratike ka qenë gjithmonë, ka pasin përtham të fort të egrë. Që thonë të gjdo gjë jo, për gjdo gjë. Kundër, pa i kuptuar që politika në fund është një kompromis. Po. Pra, ajo angazhimi që mori Partia Demokratike për të gjetur vrastit, nuk i takonte Partisë Demokratike dhe asë Partisë Socialiste, i takonte organeve të gjykatës. Po. Dhe në këtë linje kanë ndjekur dhe në fund Partia Demokratike. Pra, edhe sot, njëherë, bën presione të cilat nuk kanë të bëjnë me politikën, kanë të bëjnë me ato që janë ndarë. Dhe ti shkove për të lexuar fjalimin. Pra, shkova për shkova. Më në fund jetëm i kompromis, se nuk do në shkojnë në fare në parlament. Po si ore si do shkojmë? Sepse unë isha caktuar kryetari i grupit parlamentar. Dhe si ore nuk do shkojmë? Në me zi morëm këto vota. Do më kemi marrë gjithë
qytetet. Gjatë gjithë qytetet. Kemi marrë pjesë jo, në gati, intelektuale më të mirë. Pra, tani, si do bëjmë që mos shkojmë? Por një herë me zi po presin mas kaq viteve të kenë një, më në fund kenë një parlament pluralist. Dhe kjo është hapi i parë që ne ta marrim përfundimisht, nuk mund ta marrim që në parën. Kështu ju vendos shkoja vetëm unë, përgatita një fjalim që u diskutua, dhe do mbaja vetëm fjalimin, natyrisht dhe pasaj do hikja, si që se mbajta, natyrisht që për mua ka qenë një emocion i jashtë zakonshëm, do kisha deputeti i parë, kur me ndonë që nga 26-ta, po, apo 27-ta, kur i... 27-ta grupit deputetit. 27-ta, kur eliminuan parlamentin e fundit, po them pluralisti, isha deputeti i parë i opozitës që futesha. Vetëm, do mjafton të kjo, që ti isha pjesë e historisë. Unë duhet kishtë një vënd që thotë që deputeti i parë që është futur në parlamentin, po themi, ishte filani, s'po i vejemër.